Sot trajtojmë disa këshilla interesante dhe të dobishme për përdorimin sa më efikas të kamerës. Sot merremi me këshillat që na shërbejnë se si ta përdorim kamerën më mirë. Tek aplikacioni i kamerës, një nga funksionet më të rëndësishme tashmë është çështja e fokusit dhe për më tepër autofokus ose lock focus, që është një specifikë e cila mjafton që të prekësh diku në ekran dhe kamera është inteligjente mjaftueshëm sa të kuptojë edhe lëvizjen e dorës tënde dhe të ngelet pikërisht fokusi tek ajo zonë e caktuar e jotja, të cilën tashmë mund ta lëvizësh sipas dëshirës aty ku ti mendon se fokusi është më i rëndësishëm. Modalitetet më egzotike të kamerave tashmë është dhe panoramika, ndërkohë duhet të dish se panoramika nuk është e thënë që duhet ta përdorësh nga fillimi deri në fund të gjithë zgjatimin e kamerës. Mund ta përdorësh si profesionist duke bërë vetëm një copë seksioni të asaj fotoje, duke bërë të duket sikur je duke bërë një foto me wide angle. Këshill tjetër shumë rëndësishme për sa i përket përdorimit të kamerës ka të bëjë me zoomin. Qoftë në video, qoftë në foto, asnjëherë nuk duhet ta bësh zoom, ta afrosh për ta bërë atë foton, në rast se objekti është larg teje fizikisht. Këshillohet që më mirë ta afrosh dhe ta bësh atë foto sesa ta afrosh digitalisht, sepse cilësia e fotos do të lërë shumë për të dëshiruar. Nga ana tjetër, në rast se smartphone-i jot ka dy kamera, mjafton që të shtypësh optical zoom nga njëra kamerë te kamera tjetër. Së fundmi një nga modalitetet më të rëndësishme te kamera e iPhone-it është pikërisht HDR-ja, që do thot High Dynamic Range, varietet i lartë i dinamikës së fotove. Ajo çfarë bën është theksimi i kontrasteve në një mënyrë shumë herë më të mprehtë, le të themi, dhe mund të zgjedhësh që ta bësh auto ose ta ndezësh dhe ta fikësh. Dhe fotot që do të bësh me HDR do të jenë shumë herë më të shkatha dhe shumë herë më të mprehta se fotot normale.